Zjarri masiv i cili shkrumboi rreth 1600 rrënjë ullinje dru frutore ditën e djeshme në Lushnjë, ka lënë pas një katastrofë mjedisore. Siç duket edhe nga pamjet, flakët për shkak se ishin të favorizuara nga era e fortë, kanë rrezikuar edhe banesat të cilat ndodhen aty pranë. Personi i parë që ka dhënë alarmin dhe ka nisur të shuajë zjarrin me pompën e ujit të banesës së tij, bën me dije se nëse forca zjarrfikse do të ishin vonuar edhe 5 minuta më shumë, banesat aty pranë rrezikoheshin seriozisht. Banesa komshisë këtu për 5 minuta mund të ikte gjithë. Kjo këtu që shikoni, mund të ikte gjithë. Ishmajt me ujë, zorre nga shtëpia. Pastaj erdhi zjarrfikse. E fiku, më mirë nga zorra që pata unë. Ishin të gjithë banorët e zonës tu? Po, ishin banorët. Ishin dhe njerëz që nuk njihshin fare. Erdhën ndim? Erdhën ndim. Banesat nuk janë djegur, asnjë? Banesat nuk janë djegur. Një ditë pas zjarrit masiv, i cili shkrumboi 10 hektar me ulli, në terren kanë mbërritur forca zjarrfikse së bashku me policinë dhe grupin hetimor, të cilët po punojnë për të gjetur shkaqjet e zjarrit. Kjo nuk është hera e parë që kjo zonë përfshihet nga flakët, por deri më tani, askush nuk është vënë para drejtësisë.